Mirëmbrëma, ky është edicioni i fundit për këtë javë i magazinës së mbrëmjes në RTK, lajmet e fundit. Përveç zhvillimeve kryesore të ditës, sonte do të transmetojmë intervistën me profesorin amerikan nga Universiteti Johns Hopkins, Siniša Vuković. Para se të nisim me materialet e përgatitura, ndiqni titujt kryesor për sonte. Kurti, Vučić e O'Brien do të jenë pjesë e samitit rajonal të liderëve që do mbahet në Kotor të Malit të Zi me 15 dhe 16 maj. Kosova ende ka mundësi për të hyrë në agjendën e Komitetit të Ministrave të Këshillit të Evropës nëse bën lëvizje drejt krijimit të asociacionit. Inspektorati policor rekomandon suspendimin e një togeri policor dyshohet se kreu veprën penale fotografim dhe incizim pa autorizuar. RTK ka nisur serinë e debateve me publikun për raportin vjetor të punës për vitin 2023. Drejtori Ahmet Xheka i shpalos sukseset për edhe sfidat me cilat përballet mediumi publik. Nisim tani më gjithësisht me materialet e përgatitura. Samiti rajonal i liderëve të Ballkanit Perëndimor do të mbahet në Kotor të Malit të Zi më 15 dhe 16 maj, ku pritet të marrin pjesë kryeministri i Kosovës Albin Kurti, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, kryeministri teknik i Maqedonisë Veriut Talat Xhaferi, presidenti serb Vučić, komisioneri evropian për fqinjësi dhe zgjerim Oliver Varhelli, si dhe ndihmës sekretari amerikan i Shtetit për Evropën dhe Eurazin James O'Brien. Nga Kosova përveç Kurtit në samit do të marrë pjesë edhe zëvendës kryeministri për dialog Besnik Bislimi, ministri i financave Okran Murati, si dhe kryetari i Odës ekonomike të Kosovës Lulzim Rafuna, i cili edhe ka konfirmuar lajmin për radio televizionin e Kosovës. Për mbajtjen e këtij samiti ka njoftuar kohë më parë edhe vetë kryeministri malazez Marko Spajić, i cili kishte deklaruar se duan që të ulin sa më shumë tensionet dhe të fokusohen në zgjerimin e marrëdhënieve ekonomike në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Edhe pas përgjigjes së kryeministrit Albin Kurti se qeveria nuk do ta dërgojë në gjykatën kushtetuese draftin e BE-s për asociacionin e komunave me shumicë serbe, kërkesat e vendeve të Bashkimit Evropian për Kosovën që të bëjë një gjë të tillë vazhdojnë. Pos vendeve të Kuintit edhe Austria ka inkurajuar qeverinë e Kosovës që të ndërmarrë hapa për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Në agjendën preliminare të 16 dhe 17 majit që e ka publikuar Këshilli i Evropës, antarësimi i Kosovës nuk figuron në rendite, por kjo mund të ndrojë nëse bëhen lëvizje nga ana e Kosovës një gjë të tillë, e ka rikonfirmuar gjatë ditës edhe ambasadori i Gjermanisë në Kosovë Jörn Rode, i cili ka thënë se sa më shpejt që Kosova merr një vendim të guximshëm, aq më realiste është të arrish 2/3 të shumicës për t'u bashkuar Këshillit të Evropës. Kosova konsiderohet e kualifikuar për pagesa nga planit 6 miliardë i rritjes i Komisionit Evropian, vese as këto mjete nuk mund t'i përfitoj pa i përmbushur të gjitha kushtet. Një prej kushteve kryesore, sikur për Kosovën ashtu edhe për Serbinë, është normalizimi i marrëdhënieve mes vetë dhe zbatimi të gjitha marrëveshjeve të arritura deri më tash. Kosova ka të drejtë për financim sipas planit të rritjes, njëjt sikur pjesa tjetër e Ballkanit Perëndimor. Kjo e drejt mund të realizohet nëse përmbushen kushtet për pranim të pagesave. Këtë kanë konfirmuar zyrtarët e Komisionit Evropian në një përgjigje me shkrim nga shërbimi i shtypit i këtij institucioni, megjithatë nuk qartësohet nëse masat aktuale të Brukselit ndaj Prishtinës zyrtare mund të jenë pengesë për marrjen e fondeve nga kjo pako financiare. Sidoqoftë, pavarësisht masave në fuqi, të dy vendet duhet të përparojnë në procesin e dialogut në mënyrë që të kenë të drejtën të gëzojnë fondet evropiane nga plani i rritjes. Serbia dhe Kosova duhet të angazhohen në mënyrë konstruktive në normalizimin e marrëdhënieve të tyre në mënyrë që të kenë të drejtën për të marrë funde, thuhet në përgjigje me shkrim nga zyra e shtypit e Komisionit Evropian. Në këtë përgjigje gjithashtu shtohet se normalizimi marrëdhënieve është një kusht thelpsor në rrugën evropiane të të dyja vendeve. Të dyja të rrezikojnë të humbasin mundësinë e rëndësishme në mungesë të përparimit në dialog nënvizohet nga ky institucion. Plani i rritjes prej 6 miliard eurosh për 6 partnerët e Ballkanit Perëndimor konsiderohet në Bruksel si ofertë gjithëpërfshirëse e Bashkimit Evropian për të rritur gjendjen socioekonomike të këtyre vendeve.
pas procedurave ndër institucionale, i njëjti u miratua javën e shkuar. Si pas vendimit të miratuar, pagesat nga kjo pako financiare do bëhen dy herë në vit, pasi që të konfirmohet se vendet e rajonit i kanë plotësuar kushtet. Për të përfituar nga kjo pako financiare, çdo shtet përfitues do të duhet të përgatit një agjend reformash, e cila para lirimit të fondeve do konsultohet, vlerësohet dhe miratohet nga ana institucioneve evropiane. Nga sot ka nisur konvertimi i patent shoferve nga ato ilegale në patent të Republikës së Kosovës. Ministria e Brendshme e Kosovës ka konfirmuar se gjatë ditës së sotme për ndërrimin e patent shoferve kanë aplikuar 29 qytetarë. Të premtën, qytetarët e komunitetit sërb të cilët posedojnë patent shoferi të lëshuar nga strukturat ilegale sërbe, janë më synjë objekteve të komunave për aplikim për konvertim të tyre në ato të Republikës së Kosovës. Që nga orët e hershme të mëngjesit, ka nisur procesi i konvertimit të patentës së shoferit të lëshuar nga strukturat jo legale në ato të Kosovës. Kështu me radhë një nga një, me dokumente të kompletuara, u paraqitën gjatë ditës në qendrat e MPB-s. Procesi nisi mirë, si pas zyrtarëve në qendrën Ele Posavicit. Mirë për shumë procesi, kam fillu me konvertu patentat, gjithë shka shka i duhet qendrës, vese ekziston, prodhime atje është një shka pun tjetër, ne bëjmë aplikimin. Kryetari kësaj komune thot se kërkesat të tila nga qytetarët Ele Posavicit kishte në vazhdimësi. Kërkesa ka qenë e madhe dhe besoj që ka bo mirë shteti qeveria Republikës Kosovës, që ja u ka lehtësu qytetarit, dverivt, qytetarit sërb, që të konvertoj së më shpejt tjene mund me se spogunën edhe me qarkullue me leje të Republikës Sërbis. E ministri për komunitetin Nena Drashić, i cili gjatë ditës ishte në vizit në komunën e Leposavicit, tha se ky proces krijon lehtësi për qytetarët e komunitetit sërb. Ne kemi identifiku një prej sfidave të themështu administrative ose teknike, ka qenë dhe ajo transferim të themështu përkthim të patent shofereve në këto kosovare, dhe një prej elementeve për të cilët mbesoni institucionet të Kosovës po luftojnë në mënyrë me një përgjegjësi të lartë. Nga Ministria e Punëve të Brendshme e kanë konfirmuar për RTK-n se deri në përfundim të orarit të qendrave për konvertim të patent shoferëve në komunën Ele Posavicit janë regjistruar 9 aplikime, ndërsa numri total në të gjitha komunat është 29 në ditën e parë të këtij procesi. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani po qëndron për vizitë zyrtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ajo ka shkruar se gjendet në Fort Worth të Texasit, ku vizitoj kompaninë e helikopterve Bell dhe mori mësimin e parë në pilotim të helikopterit me pilotin më me përvoj të kompanisë, Joseph Dekapit, i cili kishte shërbyer në Kosovë para 15 vitesh si pjesë e ushtrisë amerikane. Ndërkohë, prezidenti Osmani ka takuar kongresistin amerikan në Pitt Session. Përmes një postimi në X, Osmani ka shkruar se ligjvënësit amerikan vazhdojnë të jenë një zë jetik për Kosovën. Ajo ka shtuar po ashtu se vlerësojnë avokimin e tyre të qëndrueshëm, i cili ka qenë vendimtar në formësimin e së kaluarës së Kosovës dhe do të jetë thelpsore për të ardhmen. Me akuza e kritika u përcoll raportimi i drejtorit të përgjithshëm të policisë Gazmend Hoxha në Komisionin Parlamentar për Siguri. Deputetet e opozitës thanë se disa hetues të cilët janë marrë me rastet e Martin Berishajt e Nagib Krasniqit janë larguar nga kjo njësi. Ata pretenduan se largimi tyre ka qenë i qëllimshëm, por akuzat u mohuan nga i pari policisë së Kosovës. Ndryshimet e bëra në njësinë e hetimeve në polici përballën të parin e këtij institucioni me anëtarët e Komisionit Parlamentar për Siguri. Unë ju garantoj me gjithë autoritetin tim që gjithë televizje, 4 televizje që janë bërë, janë bërë me kërkesën e policëve vetë. Kryesuesi i Komisionit, Beg Berisha, ngriti akuza se ristrukturimi i kësaj njësie është bërë me qëllim, siç tha ai, për t'i fshehur aferat e ekzekutivit. Me ardhen në krye të shefit të ri, komshiu të Sveçës, në njësinë e veçantë hetimore nis një fushat presioni. Si pasojë presionit, 4 hetues u larguan nga njësia që lufton korrupsionin. Nga 7 hetues që janë në listën për largim nga njësia,
5 prej tyre kanë qenë duke hetuar aferat më të njohura korruptive që janë përfshirë zyrtarët e shtetit. Ka pasur tendencë që këta hetues të largohen nga hetimi këtyre rasteve më sipër, por me kërkesën e prokurorëve special nuk është lejuar largimi i tyre. Nuk ka pasur largime apo transferime të asnjë polici apo asnjë epruri jashtënjësisë përveç major Shemsi Azirit, i cili është transferuar në kuadër të reformave që unë kam zbatuar me qëllim të arritjes e vizionit dhe objektivave të mia si detori i ri i policisë. Dyshime për ndryshimet në njësinë e hetimeve në polici ngritën në deputetë të tjerë opozitar. Çështja e ristrukturimit vend pikpyetje të mëdha nëse ajo po bëhet për të përmbushur apetitet politike të prokurorëve tuaj. Prokuroria do të duhej më marr ose me kryetarin për shpifje ose me drejtorin për gjitha këto zhvillime. Nuk kemi pas informacione që kanë pas presionet ndryshme, Spoku nuk ka ardhur informacioni deri tani. Mirë po në mbrojtje drejtorit të policisë i dollën nga lëvizjeve të vendosje. Me qëtë qasje, nuk jem as të njëmu policisë, as nuk jem të njëmu atyne që po i përmenti. Për shkak të dyshimeve të ngritura, një pjesë e deputetëve të dy boshteve politike kërkuan që të themelohet një komision hetimor. Inspektorati Policor i Kosovës ka rekomanduar suspendimin e një togeri policor në ndryshimin se është kryer vepra penale, fotografimi dhe incizime tjera të paautorizuara. Sipas njoftimit të IPK-s, pas pranimit të informacionit, hetuesit e këtij institucioni kanë dalë në zyrat e sindikatës së policisë së Kosovës, ku është bërë ekzaminimi vendit të ngjarjes, si dhe është konfiskuar një telefon mobil i cili pritet të dërgohet për ekzaminim të mëtutjeshëm forenzik. IPK mbetet i përkushtuar në përmbushje të misionit ligjor në konsultim të vazhdueshëm edhe me prokurorin përgjegjës për zbarën e plotë rrethanave të këtij rasti, thuhet në njoftimin e IPK-s. Ministri i Infrastrukturës Libor Naliu ka thënë se zëvendësi i tij Hysen Durmishi, i cili para pak ditësh doli para prokurorisë lidhur me dyshimet për dallavere në kontratën e rrugës Prishtinë-Podujev, është i pastër dhe se pala paditëse ka bërë ankesë të paligjshme. Në intervistë për emisionin Udhëve në RTK, ministri Aliu ka përsëritur edhe njëherë se nuk ka pasur asnjëherë falje të borxheve për ambalazhimin e ujit nga ana e ministrisë që ai drejton. Ndjekim pjesë të kësaj interviste të realizuar nga gazetari Alban Selimi. Është konsideruar që operatori ka zhvilluar ankesë në ndërkohë që kontrata është nënshkruar pa ardhur akoma përgjigje nga OSHP-ja. Dhe përgjigja nga OSHP-ja i ka dhënë plotësisht të drejtë autoritetit kontraktues. Në këtë rast, përgjigja të raportit që i ka dhënë OSHP-ja është në favor të ministrisë, në favor të autoritetit kontraktues, e konsideron ankesën e palës si ankesë të paligjshme dhe të pabazuar. Unë konsideroj që zoti Durmishi në këtë pikë, ashtu siç është deklaruar, është i pasur veprimi i tij. Pra, kur e dëshmon edhe vlerësim, thejme, nga OSHP-ja, po këtë qarim e ka dhonë mjaft mirë edhe ashtu si që deklaroj zëvendësministri Durmishi, i ka qaru edhe pyetjet e prokurorit, po ashtu ka dhonë edhe qarimet e duhura, edhe në bisedë me mu, që përse dhe mos për vlerësimin që e ka bërë OSHP-ja në lidhe me këtë kontratë. Asnjë vendim, asnjëherë nuk ka pasur për falje të borxhit, sepse nuk ka asnjë vendim i cili e përcakton atë borxh. Ka pasur vlerësime të borxhit të mundshëm, maksimal, i cili vjen si rezultati mundësisë që mundet kompania me prodhu ujë, pra ka mundë me prodhu maksimalisht kaq, por nuk mund të verifikohet ai ka shit aq. Dhe kjo pjesa e shitjes është realizuar gjithmonë përmes deklarimit nga ana e operatorëve në këtë rast. Dhe kësisoj është realizuar borxhi. Duhet vetëm të deklaroj që nga viti 2021 kur kam ardhur si ministër deri në vitin 2022 dhe 2023, pagesat e borxheve janë qenë vetëm në duke u rrit. Pra, gjithë pagesa për ujë ka më tepër në krahasim me vitet paraprake. Në rubrikën intervista, sonte do të flasim për shumë tema politike që e shoqërojnë Kosovën dhe gjithë Ballkanin Perëndimor.
me profesorin nga Universiteti Johns Hopkins, Sinisha Vukovic, i cili tashmë na është bashkuar në një lidhje të drejtë për drejtë me Skype. Zotri Vukovic, mirëmbrëma nga Prishtina dhe faleminderit për kohën tuaj. Thank you very much for the invitation. Ne i shumë për ftesën. Zotri Vukovic, ka mjaft zhvillime politike në Kosovë, të cilat ndërlidhen kryesisht me dialogun me Serbinë, por më kryesori është asociacioni dhe kurzimi antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës me krimin e këtij mekanizmi. Qeveria përfundimisht ka deklaruar se nuk do ta dërgojë në gjykatën kushtetuese draftin e punuar nga Bashkimi Evropian. Si e shihni ju këtë çasje të qeverisë dhe kryeministrit Kurti? I think that the statement was expected. Besoj që deklarata është pritur. Unë besoj që në këtë fazë të procesit të përgjithshëm të negociatave, nuk do të mund të supozoj që deklarata e zyrtarëve të qeverisë së Kosovës do të ishte ndryshe nga ajo që kemi dëgjuar sot. Dhe ka shumë arsye për këtë. Në së pari, procesi na ka çuar në një fazë në të cilën tashmë mund të nxjerrim konstatimin që of the overall process ajo lakuria e gjithë procesit është mjaft e gjatë, por që anon ka shtetësia e Kosovës. Tani, duke qenë aq afër Këshillit të Evropës dhe mbështetje së mbizotruese në asamblenë parlamentare, duke qenë të suksesshëm në arritjen e përfitimeve ose progresit të madh, kjo do të thënë që Kosova po bën hapa të jetë mdhej, do të thënë, për një periudhë goxhat konsiderueshme. Kështu që kompromisi mbi një çështje që mund ta rënojë atë shtetësi do të ishte kundërproduktive për vetë autoritetet që i kanë arritur këto dobi apo këto zhvillime. Megjithatë, gjithmonë ka kufizime ndaj sjelljeve të tilla. Në këtë moment, por shohim një presion në ngritje ndaj autoritetit kosovare që të bëjnë koncesion mbi një gjë që është definuar saktësisht si vije kuqe. Kjo është një taktikë standarde e ndërmjetësimit që diplomatët perëndimor e kanë përdorur për një periudhë të caktuar kohore, por që nuk duhet të shmangim faktin që trajektoria përgjithshme ka qenë për të arritur këto zhvillime inkrementale që janë substanciale dhe konsekuente. Ajo që nxiti reagime, zotri Vukovic, është edhe fakti që Kosova nuk do të jetë në agendën e Këshillit të Ministrave për të votuar për antarësim në Këshillin e Evropës. Është thënë se vetëm dërgimi i draftit në kushtetuese e fut Kosovën në agjendë, por një gjë të tillë e kundërshtoi kryeministri i Kosovës zotri Albin Kurti. Si duhet të veprojë Kosova sipas jush në këtë rast? Well, I mean there are multiple options at this point. Ekzistojnë disa opsione në këtë moment, besoj. Dhe është vendim pak a shumë krejtësisht politik dhe secili vendim politik mbart me vete dhe përgjithësi. Ata që kanë vendosur që ta refuzojnë këtë lloj kërkese, do ta mbartin përgjithësinë dhe pastaj pasojat që mund vinë më të. Megjithatë, fakti që Asambleja Parlamentare me votë dërmu ose ka pranuar, do të thotë, ka bërë pranimin e Kosovës. Pra kjo nuk mund të kthehet mbrapa, nuk mund të shkyhet. Edhe nëse në këtë cikël Kosova nuk e merr atë dritën e gjelbër nga Këshilli i Ministrave, ajo përkraje nga Asambleja Parlamentare mbetet e tillë. Dhe një gjë që duhet ta kemi parasysh për këtë është që edhe në Këshillin e Ministrave, ashtu si në Asamblenë Parlamentare, këto janë vendime thellësisht politike. Pra ka vullnet të mjaftueshëm tushëm politik për të pranuar Kosovën në Këshillin e Evropës, edhe nga ato vende që nuk e kanë njohur zyrtarisht pavarësinë e Kosovës. Tani, tek Këshilli i Ministrave, klima është pak më ndryshe, për shkak se mendojnë se kjo është një karrotë e mjaftueshme për të shkelur kufit e kuq, siç i thamë. Dhe draft statuti do të ishte një koncesion minimal që do bëhej. Por,
nuk mendoj që ka konsensus të mjaftueshëm as në Kosovë, si Shqipëri, por as tek elita politike, e as në Evropë, mbi atë se çfarë lloj statusi dhe pastaj statuti do të mjaftonte në këtë pikë, në këtë moment. Pra, këto janë më shumë mesazhe politike, se sa ndonjë gjë kështu operacionale, si mas, që mund të themi se diçka është kundërshtuar apo nuk është kundërshtuar. Ish emisari amerikan për Ballkanin Zotri Escobar, për cilin edhe u raportua se u shkarkua nga kjo pozitë, ka thënë se Kosova duhet t'i dëgjoj thirrjet të ndërkombëtarve sa i përket antarësimit në Këshillin e Evropës, që i bie të marr hapa konkret për themelimin e asociacionit. A mendoni se është e drejtë kushzimi i antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës me asociacionin? Kjo, mu kësaj po i referohesha. Kjo ka qenë, është supozuar si taktik e pranueshme ndërmjetësimit nga përpjekjet e viteve të fundit në ndërmjetësim nga ndërmjetësuesit ndërkombëtar. Do thotë e kanë marr atë narrativin dhe interpretimin nga Beogradi që sekuencimi më efektiv i koncesioneve të filloi me koncesionin nga Kosova për asociacionin, ku supozimi do të ishte që kur të themelohet asociacioni dhe Serbia do të përgjigjej në natyrë me ato masa që janë pjesë pra e marrëveshjes së Brukselit 2013. Tani dilema këtu është që nuk ka as masa sigurie e as garanci nga Serbia që edhe po të themelohej asociacioni që do të kishte çfarë do lloj reciprociteti. Pra, këto janë dy çështje krejt të ndryshme në procesin e paqebërjes ose negocimit, ku autoritetet të Kosovës besojnë që kjo është një sistem gjithë përfshirës, që ku asgjë nuk është marrë vesh, pa u marrë vesh për të gjitha, ndërsa për Serbin, masa kompromisit është tek sekuencimi, ku asociacioni është para kushtit të gjitha koncesioneve të tjera. Ajo që përmundohem të theksoj, ndërmjetësuesit, ku jenë balafaquar me dy qasit të tila, kanë përqafuar narracionin e Serbis me shpresën, se që tash, që lakuria do të anoj ka shtetësia Kosovës, ashtu që çdo gjë duhet të bëhet, ashtu që të arrije tek pika ku normalizimi është i barabart me njohjen e ndërsjellë. Zotri Vukovic, a ka komoditet si pas jush Kosova që të mbaj këtë qasje edhe për kundër thirjeve ndërkomtare për krimin e asociacionit dhe ecjes për para drejt integrimeve evropiane? Kosovo is a young nation. Kosova është një shtet i ri në mosh, është një shoqëri dinamike dhe kemi parë një progres të çmueshëm në masë krahasuese me rajonin, në kuptimin e shkallëtësisë, mundësisë për të përqafuar ndryshimin demokratik. Pra Kosovo duhet të fokusohet tek dinamika brendshme e saj për te asaj të jashtme. Tani, njëkohësisht, ky është një moment goxha unik në gjithë trajektorin e krimit të paqes, ku Kosova shpreh më pak urgjencë të kompromisit se sa që ka qenë në qeveritë paraprake. Që të mos harrojmë, kjo ndjenja e urgjencës të bën te të cenueshëm në bisedime. Kjo ndjenja e urgjencës që ka qëndruar për më shumë se 10 vjet, që është kushtëzuar pastaj me liberalizimin e vizave që është arritur, pastaj njohja dokumenteve, tabelat e veturave kështu me radhë, por atëherë këto kanë qenë koncesionet që Perëndimi është përpjekur të incentivizoj. Autoritetet e Kosovës janë pajtuar me disa me një asociacion shumë të mjegull, shumë pak të definuar. Dhe tani, pasojat e një qasje të tillë të ngutshme, të rënjosur,
clearly ill-defined sense of urgency are making this process very complex. Goxha dobë të definuar të urgjencës, po e komplikojnë procesin, pra, për kushdo, për këdo që negocion. Së paku mos shfaqja e ndjenjes së urgjencës dhe supozimi status quo, për shembull, mund ta themi, merremi ajo dinamika brendshme është më shumë prioritet dhe kjo është strategji e mirë e negocimit, në fakt. Zotri Vukovic, Kosova i ka plotësuar kushtet për antarësim, këtë e ka thënë edhe raporti i Bakojanis, por ende po shohim hezitim tek disa shtete anëtare të Bashkimit Evropian. Çfarë mendoni se do të ndodhë me këtë proces? A do të arrijë Kosova të bëhet pjesë e Këshillit të Evropës, apo do t'i duhet ende kohë dhe rrugë për këtë proces? Let me be do përpiqem të jem edhe më pragmatik në përgjigjen time. Më së pari, pranimi në Këshillin e Evropës është vendim puro politik. Pra, sigurisht që bazohet në disa kritere që vendet kandidate duhet i plotësojnë dhe si që thatë, Kosova ka punuar në këto kritere, por në fund të fundit, vendimi përfundimtar nuk është as teknik e as burokratik, është më së pari dhe parë së gjithash vendim politik, si që është pranimi në cilin do institucion politik. Pra, Kosova ka kryer atë një pjesë të rolit të vetë, dhe pjesa tjetër është që të kërkohet vullneti politik në Këshillin e Evropës. Tani, kjo nasjell të ky ushkryqi në një dilem politike. A ja vlen të bëhet kompromis për disa çështje që mund të kenë pasoja afatgjate për të arritur një përfitim të menjëhershëm, apo të vihet në një dinamik ky pranim në një periudhë të arsyeshme kohore, por duke mos bërë kompromisin me ato vijat e kuqe. Ky është vendim sovran i autoriteteve dhe nuk kam kurfar dyshimi që autoritetet e Kosovës janë të vendishëm që ky është vendim politik që duhet të bëhet. Në anën tjetër, Kosova vazhdon të përballet me masat e vendosura nga BE-ja tash një vit, por që edhe për kundër plotësimit të kushtet kryesore ato nuk po hiqen. Si vlerësoni ju këto masa dhe këtë qasit Bashkimit Evropian karshi Kosovës? Kjo besoj është pjesë e kësaj qasit se përgjithshme të karotës dhe shkopit. Kosova nuk mund të injorojë faktin që është ende pjesë e një procesi kompleks negocimi që ndërmjetësohet nga autoritetet e BE-s dhe BE-ja po përdor ato karotat e veta dhe karota është një formë e një legitimiteti ndërkombëtar që mund t'i jepet me pranimin në organizatat ndërkombëtare ose rajonale për të stimuluar Kosovën, për të shtyrë Kosovën që t'jetë që të bëjë më shumë kompromise në negociata. Këto janë ato çështjet e këtij zanati, siç e themi. Megjithatë, ky është proces vullnetar në fund të fundit dhe Kosova ashtu si edhe Serbia, kanë autonomi të plotë të vendimarrjes për të thënë që më mirë asë një marveshje se sa marveshje e keqe, si që themi në hulumtimet për negocimin. Interesi është i pari, marveshje është i dyta. Tani, i përket edhe evropianëve që ti kuptojnë sinjalet nga palët negociuese, kur nuk i dëshirojnë stimujt ose incentivat apo formulat që ju prezentohen, që mund të shohin, pra, ndoshta është çështja tek sekuencimi apo formulat që ofrohen, pra nuk janë mjaftueshëm stimuluese, pra, kemi parë. Ka një ndjenjë urgjence në një anë, por edhe një lloj lodhje nga ana tjetër, sepse kjo qasje nuk ka prodhuar atë shtytjen e duhur. Pra, rikalibrimi i qasjes së negocimit është një prej opcioneve për ndërmjetësuese tashmë. Po, përderisa Kosova përballet me masa të rënda në aspektin ekonomik nga Bashkimi Evropian, Serbia vazhdon me politikën e saj destruktive, por që nuk po sankcionohet ende, madje
as pas aktit terrorist të 24 shtatorit vitit kaluar në Banjsk. Si e shihni uqasjen e perëndimit ndaj Serbisë në këtë aspekt? Serbia po luan një rol shumë aktiv diplomatik dhe kjo nuk mund të ignorohet. Serbia ka qenë shumë e zëshme, shumë aktive në avokimin mbrojtjen e pozicionit të vetë. Serbia po përdor prezencën e vetë institucionale aty ku Kosova nuk është për të shtyrë agenda të veta tek shtete tjera antare dhe të gjejë një lloj aprovimi ose parafrimi, dhe kjo ka sjell në fakt një mas suksesi. Serbia ka qenë mjaft efikase, po ashtu në krimin e një narrativi shumë të pranueshëm, shumë të tretshëm, ta qasja sekuencimit në të cilën asociacioni i komunave me shumit serbe është parakusht për të gjitha koncesionin tjera, në fakt, dërgon një sinjal goxha unik. Pra, duke që Serbia për herë të parë e ka vullnetin për të bërë kompromis, sepse po na thonë, nëse e fitojnë pikën A, do të bëjnë koncesion në pika tjera, dhe nuk duhet ta humbim këtë moment ku Serbia dëshiron të bëjë koncesionin, sepse po ashtu na thonë që Serbia mund të largohet drejt lindjes. Pra, është një taktik goxha e shkaft e negocimit ku Serbia manifeston një qëndrim goxha koncesional, po që njëkohësisht mba një qëndrim fare solid, pra duke thënë që nuk do të jetë e para që bën koncesionin. Fairness is in the eye of the beholder. Pra, tani, nësë është drejt kjo, kjo imbetet ati që e she, pra, edhe Kosova duhet ta kuptoj. Nëse Serbia e she gjithë procesin se të tjilë, gjithë shka që Kosova ka rritur, Serbia e she si kostot të vetën, si buajtje të vetën, pra, të gjitha ato arritje që i ka shënuar Kosova në këto vite, diskuton në shoqërinë e Serbisë si koncesione të stërmëdha nga delegacionet të Serbisë, dhe si të tjilë, tash, duhet të jenë shumë rigjit në pozicionin e vetë, që të mos i lejohen ma Kosovës këto lloj mundësi, këto lloj mundësish. Pra, nëse kjo është drejta po jo, mund të jetë edhe relative, por edhe në terma absolut, përsa i përket zhvillimeve që i ka shënuar Kosova në vitet e fundit. Derisa çështja e perëndimit vazhdon të jetë e butë në raport me Serbinë, e thatë edhe ju që ajo sa vjen dhe i forcon raportet e saj me lindjen. Qeverinë e re sërbe ka njerëz që janë të lidhur direkt me Rusinë dhe që kanë lidhje të drejtë për drejta me sulmin në Banjsk. Kemi parë reagime relativisht buta në këtë drejtim. Çfarë flet kjo për ju? It says that there is a degree. Kjo më thot që ka një lloj mase unimaginable, I can say. E pa imaginueshme e durimit ndaj Serbisë, sepse vërtet në perëndim, për mua në perëndim është e pashpjeguashme pritshmëria që Serbia dikur eventualisht do ta pranojë Kosovën. Dhe ky preludi është që Kosova të bëjë koncesionin asociacionit. Derisa Kosova të bëjë atë koncesion, ata po japin një kart blanko Serbisë, pra që tjetë komplet e pa frenuar me ato qëllimet e vetat politikës e jashtë. Pra nuk duan ta prishin këtë qasjen që po bën kompromise, ashtu duket së paku, pa ideja që është që t'i bëhet presion në Kosovës, e kur bëj koncesion e Kosova, atëherë mund t'i bëjnë presion Serbis, sepse mund t'ket përqmëri më të madhe për përëntimet e Serbis. Kjo është komplet hipotetike, pra nuk mund t'a di. Edhe pasi t'a bëj koncesion e Kosova, që Serbia do t'i nështrojë cilit do presion evropian, sepse në denë atë ku do të ndryshojë Serbia dramatikisht atë pasyën e vetë diplomatike dhe alternativët kundrejt Rusisë edhe Kinës, përpa do t'jenë shumë më ndryshe
se sa që kanë qenë kur kanë filluar negocimi para sa vitesh. Në kretë këtë situatë, ajo që nëziti reagim të madhë në Kosovë pas krimit zhjeverisë së re në Serbi është deklarata e përfaqësuesit BE-s për politikë jashtme zotrit Borrell, i cili tha se mezi pret të bashkëpunoj me qeverinë e re sërbe. Si e pat ju këtë deklarat të këti zyrtarit lartë të bashkimit evropian? Është një formë komplet diplomatike, Serbia nuk është në sankcione, nuk është në listë të zezë, nuk shihet si kërcënim, pa shihet si partneri. Pra duhet të operoni në këtë supozim, në këtë konstatim që Bashkimi Evropian, Perëndimi, dëshiron që ta bëj, që ta kthej Serbinë në partner. Pra besimi tyre është që pasi të bëj koncesionin Kosova, pra atë se çka kërkon Serbia, atëherë Serbia do të jetë partner më i afërt. Deri në atë moment, ky kundërshtim i Kosovës po e bën Serbinë më pak të përkushtuar drejt rrugëtimit evropian. Nuk besoj që kjo është mënyrë e shëndosh e interpretimit të gjendjes në terren, sepse Serbia nuk ka shfaqur asnjë lloj forme të një lëvizje të një anshme ku që do ta shprehte atë vullnetin e vet për të shkuar drejt Perëndimit, ose me fjalë tjera, që të bëj çfarë do lloj veprimi kështu të vetin në çfarë do forme për të shprehur, për të shfaqur si pa që bën kompromise. Pra Serbia nuk tregon asnjë lloj urgjence për të bërë kompromisin apo për të normalizuar marrëdhëniet. Megjithatë, siç e thash, kjo diagnoza që është dominante aktualisht në Perëndim mund të rivlerësohet, po ashtu dhe është pjesë e përpjekjeve diplomatike nga vendet, siç mund të jetë edhe Kosova dhe gjitha vendet ku Kosova mbështetet, që të bëjnë këtë narrativ më të zëshëm. Unë besoj që narrativi i Serbisë aktualisht është shumë më i fuqishëm se sa ai i Kosovës. Po thoni që Bashkësia Ndërkombëtare po e dëshiron si partnere Serbinë, ndërkohë ajo pos lidhjeve të zyrtarizuara tani me Rusinë, duke pas në postet larta qeveritare njerëz të lidhur me Moskën, po i forcon marrëdhëniet edhe me Kinën. Këtë fillim muaj në Beograd qëndroi edhe presidenti kinez. Si e keni pa ju këtë vizit, çka flet për ju vizita e liderit komunist dhe si i pat ju deklarimet zyrtare nga Beogradi? Again, I have to say, prapë më duhet të them, shumë e pyq. Serbia nuk ka qenë asnjëherë e turpshme, nëse i themi kështu, në kuptimin e dëshirës për të shfaqur si pasarësja e ish Jugoslavisë, ajo farë politika paraspeshuese, një farë vendi pa integruar, si që është thënë përpara. Ky lloj neutraliteti në dukje është ajo paradigma dominuese në politikën serbe. Tani, Serbia mund të ketë lidhje me Rusinë e me Kinën, por njëkohësisht të flasat gjuhën e duhur para Perëndimit, pra atë gjuhë që dëshirojnë ata ta dëgjojnë. Pra e shohim që kur Serbia diskuton çështjet me Perëndimin, e dinë saktë se çfarë lloj elementësh duhet të amplifikojnë ato bisedime. Dhe këto elemente janë komplet transakcionale. Pra, Perëndimi thjesht është larguar në masë të konsiderueshme nga politika e jashtme e bazuar në vlera, dhe kjo është me të vërtetë shqetësuese. Fatkeqësisht, nuk është asgjë e re në fakt, sepse ka ndodhur për disa vite më radh. E bazuar në vlera nënkupton që Perëndimi shpërblem ato vende që janë në rrugët demokracisë dhe nuk duan bashkëpunojnë me ata që janë në regjime autoritare. Tani, kriteri është shumë më i lehtë se kaq. Ngritja e populizmit dhe pastaj partive të ekstreme djathtiste edhe në Evropë, edhe në Amerikë e kanë dobësuar atë pasqyrën e diplomacisë që është bazuar në vlera. Dhe kjo është me të vërtetë
shumë kundërproduktive në afat të gjatë, pasojat tashmë veç janë të dukshme në Balkan. Pra, si që tani ka një politikë të parafrimit me sistemet autoritarë dhe ata që duan të jenë autoritarë në rejmë. Për një gësisht, duhet të kuptohet me gjithë atë që është një mundësi edhe për vendet tjera, dhe vendet tjera që nuk përqafojnë modelet autoritarë, pa ato vendet që janë shumë afërsisht të lidhur me agenda përndimore, edhe ato mund të krijojnë atë narrativin që është i fuqishëm që amplifikon edhe elementet transakcionale që i përmenda. Kosovo, Kosova, Malizi, Macedonia Veriut, Albania, Shqipëria, Bosnia also, edhe vetë Bosnia kanë mundësi pa që të ofrojnë një platformë alternative që mund të rrëzoj këtë karakterin transakcional të politikës së jashtme që është projektuar në masë solide. Kjo, Balkani hapur është një prej këtyre gjërave. Balkani hapur ka qenë shumë model transakcional i menagjimit të kompleksitetit të rajonit. Pra, komplet bazohet në qështje në gjëra këtë puro ekonomike, s'ka asë një lëj kushtëzimi me demokratizimi, në së drejtës, apo parimet e liberal-demokracis, si që janë mbrojtja e pakicja dhe kontare, apo të drejta të tjera. Thjesht ka të bëjmë me profitime ekonomike. Tani, qështja shqetësuese këtu është që shumica vendeve që kanë qenë kundër atë, nuk kanë ofruar ndonjë model alternativ të asaj se çka është sugjeruar me Ballkanin e hapur. E kanë dëmtuar iniciativën si të tillë, sepse krijuesit e Ballkanit të hapur nuk kanë dashur me të vërtet Ballkan të hapur, por që ka një hapësirë këtu ku mund të lindë ndonjë ide e re, të artikulohet e tim që mund tjetë më atraktive për veshët e përëndimit se sa që ka qenë Balkani hapur. Inercioni nga vendet që nuk e kanë dashur Balkanin e hapur, po që nuk kanë arritur të artikulohet ndë një gjë alternative, kjo do duhet të rrëndësohet. Dhe besoj që duhet të ketë një qasje më shumë proaktive se sa reaktive. Një pytjet fundit, zotri Vukovic, dialogu mes dy vendeve ka ngecur dhe në këtë drejtim pritë që të ketë zhvillime, sidomos pas gjedhjeve në Bashkimin Evropian, pasi që do të ketë edhe emisar tri për dialogun. Keni deklaruar se Kurti është negociatori i vështirë për Evropianë dhe Amerikanët. Çka keni dashur, thoni konkretisht me këtë? Nuk e kam thënë që është i vështirë si person. Thjesht e mendoj që është proponent i fuqishëm i idesë që interesat strategjik e kombëtar duhet të mbrohen më së pari e pastaj marrëveshjet të vinë të dyta. Pra marrëveshjet duhet të jenë në përputhje me interesat e jo kundër. Qasja e tij është diçka që në një mas i ka tronditur disi vendimarrësit në BE dhe në Washington. Parasysh të qartë, sepse para qeverisë të tij, autoritetet të Kosovës kanë shfaqur një qasje këtë tjetër në negociata, ku çfarëdo lloj marrëveshje është një shkallë drejt pikës së normalizimit. Pra, në një farë mënyrë duke përfituar pak partnerit deta, apo marveshje, apo shtetësi, por Kurti nuk e ka këtë qasje. Është më shumë sovranist nëse mund të dhe mishtu. Pra projekton një qasje ku sovraniteti shtetëror i Kosovës është largë më rëndësishëm se sa cila do njohje ndërkombëtare në afat të shkurtër. Dhe prapë, ky është vendim politik që merret nga autoritetet sovrane.
establishmenti aktual që ka qenë udhëheqës i dialogut, më duket që është verbuar nga supozimi që Kosova do të ishte shumë më afër kompromisit, pra strategjia do të fokusohej tek shtytja Serbisë që të bëjë reciproke në asaj që do të bënte Kosova së pari. Por besoj që të rinjt do të vinë këtë mësirë, sepse është paksa absurde të mendohet që me të njëjtën qasje të presësh rezultat tjetër. Kështu që në këtë drejtim besoj që është një mundësi e vërtet, sepse të dy të dërguarit po përfundojnë mandatet të tyre, pra që të rivlerësohen ato qasje që kanë qenë dominuese në perëndim. Gjithsesi, pika e fundit që do ta them, ky lloj rishikimi do të formësohet në mas të madhe nga vetë inputet ose të dhënat që vendet i japin. Pra Kosova nuk mund të presë, e as Serbia nuk do të presë, që të dërguarit të posaçëm do ta kenë këto të qartë vetvetiu. Pa atyre duhet ju tregohen, duhet ju shfuhen të gjitha këto gjëra që ka ndodhur në vitet e fundit në procesin e mjecimit. Kush e kontrollon narracionin, e kontrollon procesin. Falenderoj shumë, zotri Vukovic, për bisedën që bëm bashkë. Thank you very much for the invitation. It was a pleasure. Thank you. Falenderoj shumë për ftesën, ishte kënaqësi edhe për mua. Faleminderit shumë. Vazhdojmë rrjedhën e magazinës me të tjera informacione. Federata Shqiptare e Futbollit e ka zyrtarizuar kandidaturën e përbashkët me Serbinë për të organizuar kampionatin evropian në vitin 2027 për grup moshën deri në 21 vjet. Ky vendim i shtëpisë së futbollit shqiptar nxiti reagime të shumta. Në prag të Euro 2024, ku Shqipëria pretendon të përfaqësoj gjithë shqiptarët, Federata Shqiptare e Futbollit prezantoi projektin që shkon kundër idesë së përfaqësimit gjithkombëtar. Federata Shqiptare e Futbollit planifikon të organizojë kampionatin evropian për grup moshën U21 së bashku me Serbinë. Projektin që më herët e kishte përmendur presidenti Serbis Aleksandar Vučić e bëri publik presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka, derisa më pas e zyrtarizoi edhe shtëpia futbollit shqiptar. Duke qenë se nuk plotësohen kushtet sa i përket numrit të stadiumeve që kërkohen në mënyrë që vendi ynë të presë të gjitha ndeshjet finale të kësaj ngjarje, FSHF do të bashkëpunojë me Federatën Serbe të Futbollit për të pritur së bashku fazën finale të Euro 2027 për grup moshën U21. Nga ana tjetër, presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka ka arsyetuar vendimin për bashkëpunim me Serbinë dhe shmangjen e Kosovës. Opsioni i parë ka qenë Kosova. Duke qenë se Kosova nuk plotëson kriteret dhe ne gjithashtu nuk i plotësojmë për ta organizuar vetëm këtë ngjarje, atëherë ne pam aplikuesit që krahas nesh ishin edhe Serbia, Turqia dhe Belgjika. Dy të tjerat nuk ishin interes për të bashkuar me ne në këtë iniciativë, atëherë i vetmi mbetej Serbia. Njoftimin nxiti reagime të mëdha në Kosovë. Për ish lojtarin e Kosovës, tashmë opinionist i njohur Malsor Gjambalaj, ky është hapi i ngutshëm dhe jo i arsyeshëm. Absolutisht të gjithë jemi për zhvillu sportin, mirë po në momentin që gjendemi, konsideroj krejtësisht të panevojshme, të papranueshme një iniciativë e tillë, e cila për me tepër të rrofshin profesional, unë nuk mendoj që do të ngritë cilësinë shqiptare në futboll. Ndryshe kanë reaguar edhe tifozët zyrtar të Kombëtarës së Shqipërisë Kuqezit, të cilët i kanë kërkuar Federatës Shqiptare të Futbollit të sqarojnë pse zgjodhi Serbinë për këtë bashkëpunim. Mirë do të ishte që FSHF të tregojë nëse paraprakisht ka kërkuar të organizojë U21 Euro 2027 së bashku me Maqedoninë e Veriut apo me Malin e Zi. Për sa kohë nuk përmbushim kërkesat teknike, të mos shesim fytyrën dhe interesat etnike. Fqin kemi boll, s'kemi pse ka përcem Kosovën për t'i dhënë në ndihmë Serbisë. Nga Federata e Futbollit e Kosovës nuk kanë komentuar projektin e përbashkët të Federatës Shqiptare të Futbollit me atë serbe, derisa kanë reaguar edhe tifozët e Prishtinës Plisa duke i bërë thirrje Federatës së Futbollit të Shqipërisë që të tërhiqet nga kandidatura e përbashkët me Serbinë për organizimin e Evropianit U21 të futbollit në vitin 2027.
Nuk e kuptojmë përse një pjesë e Shqipërisë, sidomos asaj zyrtare, i ka përcaktuar vetes detyrën e rehabilitimit të imazhit të Serbisë në sytë e botës. Serbia mbetet po ajo që ishte për qindra vjet, genocidale dhe fashiste, antishqiptare dhe mbi të gjitha është ende pushtuese e trojeve tona. Nuk mund të bashkëpunoni me një shtet që luginën e ka ende të pushtuar, e që Kosovën ende e konsideron të vetën. Mbetet të shihet nëse UEFA do të miratoj kandidaturën e përbashkët të Shqipërisë dhe Serbisë para asaj të veçantë të Turqisë apo të Belgjikës. Radio Televizioni i Kosovës ka filluar serinë e debateve me publikun për raportin vjetor të punës RTK-s për vitin 2023. Debati me qytetarë do të vazhdoj edhe në 6 qendra të tjera të Kosovës, në Prishtinë, Prizren, Ferizaj, Mitrovicë, Gjakovë dhe Graçanicë. RTK ka filluar serinë e debateve me publikun për raportin vjetor të punës së RTK-s për vitin 2023. Drejtori i përgjithshëm Shkumbin Ahmet Xhekaj detajet të raportit shpalosi gjatë takimit me prodekanin Edmond Beqiri dhe para kuadrit të Universitetit Haxhi Zeka në Pej. Ndërsa para studentëve të Universitetit Haxhi Zeka në Pej, tha se gjatë vitit 2023, RTK ka kaluar shumë sfida, por edhe suksese, duke pasuruar skemën programore me misionet të reja, sigurimin e të drejtave sportive, realizimin e festivalit të këngës dhe investimeve në produksion dhe në rjetin e transmitimit të Radio Kosovës. Projekti jonë i madh është që shumë shpejt fillojmë me një kanal online për të rinj që do të quhet RTK Zone. RTK Zone do të ketë target moshat nga 13 deri në 29 vjeç. Qysh do të realizojmë këtë? Ne do të kemi gazetar nga të gjitha komunat e Kosovës, gazetar të rinj, të cilët jo domosdoshmërisht do të jenë me kontrata të rregullta, por është koncepti i ri i freelancerëve. Ne kemi hapë zyrën në Prizren dhe Mitrovicë dhe mund të themi se zyra në Prizren është mjaft e suksesshme. Arsyeja e zgjerimit të RTK-s ka të bëjë me idenë që ne të jemi më afër qytetarëve. Nga shtatori, pra rikthejmë Ligën e Kampionëve, pra dhe rrugës të futbollit, Ligën e Kampionëve, Europa Ligën dhe po ashtu edhe Konferencë Ligën. Për punën e RTK-s pati pyetje nga studentët pjesëmarrës. E di që keni pat një emision që fliste për të kaluarën, si ka ndodhë ma përpara, më duket për ditën e verës, dasmat ose këto tjerat. Mi përmendoj që edhe filmat të cilat të regojnë për diçka të tila, po qofte edhe filma për tani të tanishme, do të ishën shumë të mirë pritur, se edhe diçka edhe emisione edukative. Se përket emisioneve edukative, i kemi dy të tila dhe do të shtojmë në listë një emision edukativ për fëmijë, i cili do të jetë në skemin e re programuar nga shtatori tutje. Unuroj që ju të mund faktikisht haruani pavarësin, ju e dini sa e rëndësishme është pavarësia, ju e dini deri me, ju deri me tani, po zakonisht e kena pas për shtypje në si publik që RTK-ja nuk është e pavarë, që çdoherë ka një lidhje me pushtetin. Uroj që na tregonit, na bindni që ju këtë nuk do të vazhdoni. Tjetër, në tha që keni emisione shumë dhe njëna për tyre është diçka që mirin me çështje sociale, ju kisha lu që t'jepni hapësirë sa më shumë drejtave të grave. RTK-ja është kampion sa i përket medjave të tjera, sepse kemi barazi gjinore, problemin e vetëm me kemi tek debatet politike. Debati me qytetarë për raportin e punës së RTK-s do të vazhdojë edhe në 6 qendra të tjera të Kosovës, në Prishtinë, Prizren, Ferizaj, Mitrovicë, Gjakovë dhe Graçanicë. Asambleja e përgjithshme e Organizatës së Kombeve të Bashkuara ka votuar një rezolutë për pranimin e Palestinës me të drejtat e plota në OKB. Palestina ka statusin e vendit vëzhgues nga viti 2012, ndërsa për antarësimin e plot duhet të vendosë Këshilli i Sigurimit. Asambleja e përgjithshme e Organizatës së Kombeve të Bashkuara ka miratuar një rezolutë përmes të cilës i ka bërë thirrje Këshillit të Sigurimit që ta pranojnë Palestinën si anëtare të organizatës. Për kanë votuar 143 shtete, 9 ishin kundër, ndërsa 25 vende kanë abstenuar në votim.
Palestina e ka statusin e shtetit jo antar të vëzhguesit që nga viti 2012, që ja cenon disa të drejta kundrejt shteteve antare të plota. Palestina nuk ka të drejt votimi apo të aplikoj për vend kandidat në organet, si që janë Këshilli i Sigurimit apo Këshilli Ekonomik-Social. Vëzhguesi i përhershëm palestinez në OKB, votimin e sotëm e ka quajtur historik dhe ka thënë se e drejta e palestinezëve për vetëvendosje nuk është e negociueshme. Ndërsa Gilad Erdan, ambasadori i Izraelit në UKB, ka protestuar ndaj votimit duke thënë se kjo asamble sot tregoi opinionin e saj për kartën e UKB-s, të cilën ky ambasador në mënyrë simbolike e grisi para asamblesë së përgjithshme. Votimi i asamblesë së përgjithshme është vetëm simbolik, pasi antarësimi mund të vendoset vetëm nga Këshilli i Sigurimit. Një spanjoll ka 45 vjet që merret me marioneta dhe ka vendosur që të krijoj atë të ashtu quajturin Muzeu i Punëtorisë Marionetave. Në 1980, Joaquin Hernandez u njohtua për herë të parë me marionetat apo kukullat. Nisi të punoj me to dhe deri tani gjithë jetën ja përkushtoi asaj që ai e konsideron ëndrrën e tij dhe të artit të skulpturave që lëvizin, Muzeun e Punëtorisë së Marionetave. Kam zbuluar se marionetat nuk janë vetëm për fëmijë, por se ato janë pjesë e artit dhe traditës në shumë vende, thot Hernandez. Hernandez filloi të blenë marioneta apo këso skulptura lëvizëse nga shumë vende, kontinente dhe tradita, derisa vendosi që t'i bëj bashk dhe t'i ekspozon në Muzeun e Punëtorisë së Marionetave në Sierro në Asturia. Hernandez ka bërë vetë disa marioneta, ndërsa më tonë që këtë lloj muzeu ta bën si traditë në botë. Se pillo las piernas. Que no sé dónde está. Të ndërruar shikues, ndoqëm pamjet pa komend nga rubrike e fundit në kuadrët magazines, ishte momenti i shkulljes së disa dronjeve në Portage në shtetin Michigan të SBA-s nga tornadoja. Mira shtëpi kanë mbetur pa energji elektrike, por nuk është raportuar për viktima apo ndonjë të lënduar. Me këtë rubrike përfundojmë për sonte dhe për këtë javë magazinën Lajmet e Fundit. Do të shihemi javën tjetër. Natën e mirë.